kjo fushan në Kamala Harris ju ka dhënë edhe një shans demokratëve ta marrin ta të vazhdojnë në shtëpinë e bardhë. Po të ishte presidenti Biden në gar, demokratët nuk kanë pas shans. Shans. Do të thonë, demokratët e kanë luajtur një lojë tepër të mirë në në kohën kur Kamala Harris e kanë propozuar si kandidate, sepse në RNC presidenti Trump ose edhe republikanët nuk e kanë ditë që do të jetë Kamala Harris, edhe për këtë ata janë fokusuar në Biden, edhe pastaj ju doli huq ajo sepse kandidatja ishte zonja Harris. Si do të bëhet mend kjo fushat, do të mbajnë mend si një fushat me retorik shumë polarizuese. Po vetëm varet se si do të përfundon, mund të mbahet mend edhe sikur fushata që e bëri presidentin e parë femër në historinë e Amerikës. Domethënë ka shumë perspektiva se si mund të mbahet mend këto. Por polarizimi është ajo që gjithë do ta mbajnë mend me të gjithë ato fjalimet, sidomos të kandidatit republikan, edhe do të mbahen mend edhe për shumë efektet e kësaj retorike nuk mund të ndalen në 5-9 orë. Gjithashtu, ne e dim se presidenti Trump ka thënë që nëse unë nuk zgjedhem president, atëherë do të ketë kaos në rrugët e Amerikës, e qyteteve të mëdha të Amerikës. Prej 9 nëntorit deri me 20 janar kur presidenti ose presidentja do ta marrë detyrën, është shumë kohë e gjatë, po, edhe do të shohim çfarë do të jetë. Më ngacmove pak me këtë që sapo the. Nëse nuk do të fitojë, do të ketë razira në rrugë. Përse kjo deklaratë e Trump? Ai pretendon se mund t'i manipulohen votat? Po. Po flasim për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për demokracinë më të konsoliduar në rruzullin toksor. Po mirë, po vetëm ka 4 vjet që presidenti Trump ende nuk i ka pranu zgjedhjet e fundit. Presidenti Trump edhe sot thotë që unë jam zgjedhur presidenti Amerikës edhe mi kanë manipuluar votat. Një, e dyta është për njerëz populist, sikur Trumpi, ata thonë diçka në mes edhe kush do të merë, domethënë e kupton se çfarë ai don. Domethënë çka thot Trumpi është që do të ketë razira sepse do të jetë rritja e krimit e tjera e tjera. Por në një të kohë çka ne friksomi është se a do të ketë razira sikur ka pas razira në vitin 2020 me 6 janar. Domethënë është shumë kohë e gjatë, edhe këto, krejtë që do ashtë ta me thonë është që krejtë retorika polarizuse mund të kenë efekte shumë të dëmshme, por prapë se prapë Amerika si sa shtetë vetë është një demokraci e konsoliduar, edhe këto sende mundën të ndodhën, por shpresoj që nuk do të ketë ndonjë problem të madh. Shpresojmë shumë të gjithë në fakt. Erdogan doja do të pyesja gjithashtu edhe mbi sulmet kibernetike. Jemi drejt fundit, si që thash, a mund të themi se është manipuluar kjo fushat presidenciale nga sulmet kibernetike, nga lajmet e rreme dhe të tjera si këto? Po, do më thonë, nuk e di sa është manipulu, është fështirë që të matet ajo. Unë si kër political science, ose në Shqip nuk e di a thu shkencëtar politik, njeri që, do më thënë, dikush që ka studiu shkencat politike, nuk mund të them diçka pa pasu mundësi që të matët ajo. Nuk di sa ka manipulim, por a ka efekt në zgjedhje? Po, ka pas efekt në 2016, ka pas efekt në 2020 dhe ka efekt edhe sot. Dje ka dalë një raport se botat prej Rusis ose vendeve tjera kanë shtyr lajme të rreme në Facebook edhe e tjera e tjera. Do më thonë, kjo ka qenë prezent edhe deri tani, kurse tash do tjetë në shumë faza më të larta, por nuk e di se sa do të mund të manipuloj zgjedhjet.
E kuptova. Edhe diçka të fundit, Erdogan, përfitoj nga rasti që të bashkëbisedoj me ty edhe për situatën në lindjen e mesme, konkretisht, mbi pozitat që ka mbajtur Turqia, presidenti Recep Tayyip Erdogan kundrejt konfliktit në lindjen e mesme, si e shikon atë? Edhe herën e fundit duket patëm folë për këtë. Si e shikoj atë, presidenti Erdogan është shumë pragmatik. Do me thonë, të gjithë qimenton, pastaj karburantët, pastaj qelikun e Izraelit e furnizon Turqia. Me thonë, biznisi është duke vazhdu si gjithmonë, kurse retorikat e presidentit Erdogan është gjitha retorikë pro-Palestinës, kundër Izraelit, por një qëndrim që e ka Turqia është që të vazhdojnë me biznisin normal me Izraelin. Për shembull, këto kompanit e lutës, kompanit e armëve të Izraelit, në tetor, dy javë kanë qenë në Turqi, në një panajer ku i kanë, do më thonë, prezentu të gjitha armët e tyre, ose ato që, do më thonë, të gjenë edhe klient nga gjithë bota. Kjo kre ka qenë në Turqi. Këto janë kompani izraelite që marrin pjesë në luftën kundër palestinezve edhe kundër Libanit, kurse Turqia ja ka hapë dyrt edhe s'ka pas asnjë problem që ato kompani të jenë aty. Kurse çdo ditë presidenti Erdogan flet kundër luftës në, do më thonë, kundër Izraelit, kundër luftës në lindjen e mesme. Nuk ka asgjë që ka ndryshuar. Kjo është business as usual, edhe ashtu do të vazhdoj. Erdogan, faleminderit shumë. Faleminderit nga ju për ftesën. Kënaqësi. Do të shkëputemi vetëm pak minuta publicitet.